Çmimet kanë arritur që ne surojmë dot më. Unë kam 120.000 lekë. Nuk, domethënë, nuk lajnë dot vetëm dritat dhe ujë. Po për të ngrënë? Për të ngrënë nuk e di. Kë bën ti përgjegjës për këtë situatë? Po përveç se qeveria ka tjetër. Çfarë mendimi keni ju t'i thoni kryeministri Edi Rama? Çfarë t'i themi neve? Zoti i marr kokën. Po i përballoj nënën. Nëna mytën ilaçe. Bukon e kanë çuar stratosferë. E do ngrehen prapë, thonë. I 1200 ka shku buka, do shkoj 1500. Që do bëni ju? Ne do ngordhim, që do bëjmë, që s'kemi dhe njerës. Shumë janë rritja shmasës. Këto gjërat zarzavatet nuk i gjenë shumë shtrejt, po çmimet e tjera janë gjitha shtrejt. Që bëni përgjegjës për këta, është përgjegjës kryeministri Edi Rama? Po, të shi, situata që pandemia ishte, lufta po gjitha këto, këto vinë fatkeqësi një në mas tjetër. Qeveri e ka fajet. Smenon as për pensione, as për që kemi fëmit në shkollë, ne nuk i ndimojmë fare, nuk apin as një lepër kërashis në ndim, që ashtë të thamon tjetër. Ne me shatë 200.000 lek pensione, kalim 2 vetë. Ja, të shë i numër e këtare, të amë nga i dalë, asë një dalë që është këtë kalim, këtë sa 3-4 ditë. Ja. Më të kursyër janë, s'kemi, thonë 2 veta kemi mbetur në përshpia, s'ka popullësi, kanë hikë. Çmimet janë të larta për nivelin ekonomik që kanë shqiptarët, janë shumë të larta. Pa përballueshme, po. Por e tire marrin miliona rrobë. Ne me se ilaçe të marrim, ushqime të marrim. Kryeministri bëhet kryepërgjegjës, po a mo ai përgjegjësi ti? Inshallah që të bënë pështo vetëm sa Liberisha, në pështo, në qosa në rëhejt, e vëllat. Në regjim në nëmbejet, në partë sa Liberisha, nuk vje mund këtu në Shqipëri.